nis një vlog të ri tani, se më pas, edhe nesër kam shumë punë, edhe do i them vetës, prit dhe sot se kemi shumë punë. Por, nuk më lejohet. Kam thënë që do mbaj premtimin, edhe me veten time duhet ta mbaj me patjetër premtimin, edhe të bëj sa më shumë content për juve. Apo ja. Po qa beki. Nuk qanë, thjesht grindet. Bazite grindet shumë dhe nuk rrin në asnjë vend. Ndaj dhe dola. E shëtita me karroc, i bëm pak ecje, derisa u erësua dhe erdhëm në shtëpi. Okej, kjo vazo është fiks për pak trëndafila. Duke qenë se të pjesën lartë e ka shumë të ngushtë, është shumë e lezetshme, më pëlqen, e kam blerë te Jusku para 3 vitesh, para 3 vitesh. Edhe është shumë e lezetshme. Shkon dhe me ngjyrat. Ja, kështu. 6 trëndafila janë dhe u mbush. Kaq ishte. Super. Do doja të ishin edhe 3, që të ngjante akoma më e mbushur dhe pak më lart, por e rëndësishme është që mirë duken dhe kështu. E kisha dhe një vazo transparente, por e kemi dërguar në Tiranë, se po bëjmë një shorte për një maj që ne bëjmë një vit. Dyqani i Tiranës bën një vit, nuk besohet se shpejt kaloi koha. Kam qenë 7 muaj shtatzan me bekin, edhe realisht ka qenë një sfidë në vete, se shkonim çdo ditë në Tiranë, edhe kishim për të bërë arredimin, punime, çdo ditë. Për 1 muaj e 2 javë kemi arritur ta bëjmë gjithë dyqanin, në kohë rekord do thoja, por e mbaj mend si sot, më shikonin punonjësit ose ata inxhinierët, personat që ne merrshim, më shikonin shtatzan dhe thonin, "Okej, se do ta bëjmë për ty." Edhe realisht arritëm ta bënim në kohë rekord. Dhe nuk mendoj që nëse do kisha qenë në një periudhë tjetër, dhe kisha arritur aq shpejt. Kam përshtypjen me ndihmën dhe fakti që isha shtatzan, edhe mbarësia e bebit, edhe fakti që më shikonin, edhe donin që okej, në qenë se je shtatzan, më pëlqen se në shqiptarët, edhe pse një pjesë e mirë e njerëzve janë kështu dashakeqës, ose nuk di si ta shpjegoj, por nga ana tjetër, parë kjo, thënë kjo edhe nga gjitha komente që bëjnë në rrjetet sociale, për shembull kur ishte Big Brother, që të paktën kur shikon një person që është lënduar ose po i ndodh diçka e keqe ose është në një fazë delikate, ne bëhemi njësh me rastin edhe sikur të suportojmë më tepër. Kjo më ndodhi dhe atëherë, me pan shtatzan dhe ndoshta fakti që unë isha në muajin 7-8 edhe isha shumë ngarkuar, vera shumë e lodhur, por prap nuk e jepja veten dhe madje të gjithë bënin habit, ti vjet çdo ditë nga Durrësi, po ti shko, mund t'i bëjmë vetë. Jo, unë isha shumë e fiksuar që t'i ndiqja të gjitha punimet vetë. Edhe kështu ndodhi, o zot, nuk e di, shumë nostalgji. Sa i shkoj në Tiranë, më kujtohet ajo periudhë. Zakonisht në memorie mbesin, okay, jam dakord për kujtimet e bukura, po zakonisht mbesin dhe këto periudhat që sforcohesh, që ka përpëtsi, pavarësisht se kur je në atë periudhë thua, o zot, si s'po kalon, të mbaroj sa më shpejt, por nga ana tjetër është periudha që të mungon më së shumti. Kështu kur e mendoj që shkoja çdo ditë në Tiranë, pija kafe aty përballë, ka qenë Easy Bar që tani është prishur, nuk është më Easy. E kanë marrë personat të tjerë dhe po bëjnë ndërtime për të bërë diçka tjetër. Edhe nganjëherë më vjen shumë keq se nuk është e njëjta ndjesi që unë të shkoj të pi kafe, ta pi fiks kafen aty ku e pija, që kam pirë 1 muaj gjysmë rresht. Edhe mbrapa, i bie gati 2 muaj që shkonim, derisa unë linda, pasi linda pastaj normalisht ndodhi shkëputja, linda, erdhi vapa, unë kam lindur në 17 qershor, pastaj
ka qenë periudha më e vështirë normalisht postpartum, muajin e parë e kam përjetuar. Muajin e dytë mezi prisja, doja shkoja pa nga puna, ishte shumë vap, edhe kur dilja jashtë, ka qenë fikse ajo vapa e tmerrshme, edhe kur shikoja gjithë njerëzit që jetonin jetën normalisht, shkonin në plazh, bënin punë, kurse unë nuk dilja dot, këtej vuaja nga xhiri, këtej me bebin. Nuk e di, ka qenë fiks një periudhë shumë e keqe që unë këtë vit nuk do e kem këtë ndjesinë dhe do më duket shumë çuditshme, se gati një vit e kalova kështu dhe mezi pres që ky viti, kjo vera të jetë mezi pres të kthehem edhe në linjat e mia normale, që vërtet të ndjej veten time, jo për të dukur më dobët ose nuk pëlqej veten, thjesht fakti kur i kthehesh ti në masën fillestare të veshjeve është tjetër ndjesi. Mirëmëngjesi nga dita tjetër dhe pse është njëjti kënd. Jam bërë gati, me thënë drejtën nuk është se i filmova këto pjesë, duke qenë se po filmoja për TikTokun, edhe tani do bëjmë o TikTokun e YouTube-in si bëjmë do të dyja bashkë, por do mundohem vite tjera. T'ju tregoj pak veshjen, kam veshur këtë gjaketën bomber nga koleksioni me yje jam Tele Studio, kanatiere, gjinse dhe atletet e mia të preferuara. Syset dhe çanta. Dhe kjo është një nga blerit e mia që kam bërë para se shkoja në Turqi. Është my favorite, është nga Bottega, është e madhe, shumë e bukur dhe shumë stil. Fiks edhe për punë. Do marrim dhe laptopin, sapo kam postuar videon tjetër sot. Edhe uroj t'ju pëlqeja. Duhet ta marrim me vete se kemi sërish të editime, punë për të bërë. Edhe kështu. Për fuste çanta dhe pse kjo e nxe, por kam një çantën e vet të laptopit, kjo nxe gjithçka. Praktikisht, por që çanta e laptopit është më mirë kur është e vetja, se nuk dëmtoj çanta tjera. Ndërkohë këtu kam ring lightin, telefonin tjetër, dy telefona, punë për të bërë dhe jemi gati. Dola nga puna, se tani në orën 1:30 kam orarin e trajtimit tek Beauty Time. Zakonisht trajtimet i bëj një ditë po një ditë jo. Kam dalë më të shkurtra se është shumë vapsat, shumë erdhi vera më në fund, por e di që shumë shpejt do mërzitemi me verën, kaq vapsa do bëhet, nuk di. Aq më tepër që në katin e dytë të kompania, duke qenë se është gjithë vetrata gjam, është shumë pap. Dhe s'ka kondicioner që merr përsipër. Vjet nuk kemi qenë aty, kështu që presim se çfarë do bëjmë me gjithë atë vap. Se ka filluar që tani imagjinoni. Çfarë do të thoja? Në çdo video del dikush këtu në YouTube, del dikush shumë i përgjegjshëm. Më i përgjegjshëm se gjithë pjesa e njerëzisë tjetër. Që më kritikon për rripin e makinës. Fillimisht, unë marr përsipër çdo gjë. Dhe për aq kohë sa jam jo ndërgjegjshme për gabimin që kam bërë dhe jo, si ta them, e ndërgjegjshme që jam gabim, por e marr vetë përsipër. Dhe kuptoj shumë mirë që duhet rripi. Kam bërë një kurs patente. Kam gati 8 vite, më shumë se 8 vite që unë eci çdo ditë me makinë. Jam shofere e mirë, duhet ta them, se mos ta them, se bëj shaka. Gjithsesi, ta sqaroj një herë mirë se nuk di, ka disa herë që më bëhet kjo. Unë do vazhdoj dhe do filmoj ndoshta në një moment që unë nuk e kam rripin, por kjo nuk do thotë që unë nuk e vendos rripin.
momente që unë nuk e vendos ripin, pra unë i hyp makinës dhe kam thjesht 5 minuta për të ecur dhe do ndaloj. Pra, se duhet ta vendos ripin, të rrudhos këmishën time, bluzën time, kur unë kam për të ecur shumë pak, pra nga këtu aty, për 2 minuta, për 5 minuta që bën në makinë, 7 minuta, 10 minuta në rrugica ose në vende që janë pa makina që lejon me shpejtësi ose çfarë tjetër. Normalisht në autostradë, normalisht në rrugë të tjera, normalisht në pjesën më të madhe të kohës e vendos. Por ka momente që se vendos dhe nuk është ndonjë gjë e keqe për mua, sepse e marr vetë përsipër. Por kjo nuk do të thotë që unë po jap një shembull të keq. Ju vazhdoni mbani rripin. Është shumë e qartë. Jo detyrimisht dal unë e bëj video dhe ju duhet t'i bëni gjërat siç i bëj unë. Shumë gjëra mund t'i bëj gabim, po më lërni t'i bëj sipas mënyrës time me gabime. E kemi në shqiptar që më patjetër duhet të japim mësim. A thu vetë ti kemi ndrit më gjitha. Ti t'jesh 100% i përpiket kur ti merr kohë nga dita jote të komentosh për dikë tjetër që ti as nuk e njeh dhe as ndoshta njeh nga video, po nuk është as 30% i jetës tonë. Këtë duhet të dini që video të bëhen në momente të caktuara, nuk janë gjithkohës të vendosura kamerat si në Big Brother dhe ne jemi ne, se i bie janë 24/7. Por ka momente të caktuara që vendosim dhe nuk të thotë që gjithçka çfarë jemi ne është dhënë atë video. Please, kuptojeni këtë, shumë e thjeshtë. Merë në telefon babin. Alo, babusi. Ku je ti, baba? Ku je, baba? Ku je ti? Baba? Qa ka këtu? Oh, snet! Snet! Oh, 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 qa është kjo? Nga dita tjetër, prap unë, prap në makinë, prap vetëm, prap e bërë gati. Sot kam dalë shumë herët, jam ngritur e bërë gati shumë herët edhe kam dalë herët, nga si me ditë tjera, ora 9. Edhe më duhet iki në Tiranë. Kam 3 takime për të bërë sot, të 3 janë të rëndësishme, edhe mundova të bësha gati që të jem vajzë korrekte duke marrë parasysh trafikun e Tiranës. Kështu që të nisim ditën, nuk e di sa aktive do jem këtu, duke qenë se kur jam në takime më marrin dhe kohë dhe normalisht nuk bëj video. Edhe jej, s'kam treguar speçin asgjë s'kam treguar. Jam me 9% naft, uroj mos harroj. Se jam mësuar që e fut Rogerti shpesh herë, më shumë se unë. Ose me pak fjalë e lë që kur të dalim me Rogertin ta mbush ai. Por u bë dy që jam vetë vërtet në makinë dhe do t'i fus natë. Kur i mbaj syt kështu, kam hapur kondicionerin deri në fund, se jam person që kam shumë vap. Edhe aq më tepër që kam veshur të xhaketën, edhe nuk dua të krijoj vap se djerës që tani pik mjesit. Edhe më lëtojnë, më thahen syt. E kështu. Tani po vik se jam në makinë edhe skeptike dhe audienca jonë shumë e rregull që zbaton çdo lloj ligji që shteti nxjerr, çdo lloj ligji do na kritikojnë. E di që jeni gati për të kritikuar, por nuk e di si sa gati jeni që ju i plotsoni 100% gjitha këto që kritikoni tjerit.
marrë këto frutat për t'i ngrënë ndërkohë që jam në makinë, trafik her pas here, si që shikoni. Mirëmëngjese. Nga dita tjetër jemi zgjuar. Keme ndenjur me Roj, me Bekin, sot nga që edhe Roj është pushim nga shkolla, është datën 1 maj, dhe gjithashtu sot kemi një vjetorin e dyqanit në Tiranë. Unë tani po bëhem gati, se kemi lënë që në orën 11 të nisemi me gocat për Tiranë. Do shkojmë atje sot, do festojmë, në darkë do dalim gjithë stafi, gocave, Tiranë dhe Durrës. Jo punishtja, po vajza që janë marrë me dyqanet edhe online. Do shkojmë të hajmë një darkë bashk, të festojmë një vjetorin. Por fillimisht do shkojmë në Tiranë. Do e kalojmë bukur sot, me si po pres, çfarë ndjesie, dhe bukur që është. Edhe, tash të bëm gati, shpejt e shpejt, se gjithashtu kam dhe disa takime, në fakt një takim, se një tjetër e shtyva, se thash të marrë shumë kohë nga dita dhe më mirë të bëj një takim edhe pjesën tjetër ta kalojmë te dyqani me gocat, kujtojmë fillimet. Realisht të dyqanin e dua shumë, ka ardhur një moment që unë kam qenë shtatzan, por edhe të vështirë dhe të lumtur për mua. Fakti që kam punuar 1 muaj ditë vetë aty çdo ditë, më bëri që t'lidhesha shumë, edhe realisht më pëlqen vërtet shumë e gjithë gjëja, dhe sa herë shkoj në Tiranë kam një tjetër ndjesi, sa herë futem te dyqani. Gjitha klientët që kanë qenë aty besoj e kuptojnë këtë ndjesinë që them. Është një dyqan që ka shumë dritë aty, te ajo rruga, Pjetër Bogdani. Para se të hapeshim ne, ka qenë një zonë tjetër, me veshje, por që kur e la pastaj ka qëndruar ky dyqani 2 muaj, pa dhe më qëra, edhe të gjithë banorët aty thonin që kur keni ardhur ju keni dhënë dritë gjithë rrugës, pallatit po gjithë rruga ka marrë një tjetër pamje, një tjetër energji pozitive, nuk e di. Dhe këtë nuk ma ka thënë vetëm një person, ma ka thënë shumë, po shumë veta që jetojnë aty, jo vetëm që jetojnë, po dhe njerëz që kalojnë aty, që mund të kenë punën, ose kalojnë për t'ikun në shtëpi, ose të ato shkolla që mund të kenë fëmijën, edhe kjo më ka bërë shumë të lumtur, që ditën e parë. Madje edhe kur e kemi marrë, gjithë thonin shumë suksese. Edhe ju heca më mbarë se ky dyqani nuk është se, si më ta thënë, nga që nuk kishin fjalë shumë të mira për ato që ka qenë para meje, edhe thoshin uroj që ju të sillni diçka të bukur këtu. Edhe ja dolam, kemi sjell diçka të bukur, edhe uroj të jemi sa më gjatë. Ja trashëgojmë edhe fëmijëve aty, e me radhë, se realisht është gjëja më e bukur që unë kam realizuar, Dami Telestudio është ai dyqani. Dhe për këtë ndihem shumë krenare. Kam punuar vërtet fort për këto ditë suksesi. 4 vite nuk kanë qenë pak, kanë qenë dërmuese për mua, për njerëzit që më kanë ndjekur nga fillimi. Por jam në këmbgulje ja dola, dhe jam vërtet shumë e lumtur. Por kam patur një familje shumë supportuese. Rogerti mbi gjitha ka qenë aty në çdo moment shumë të vështirë timin dhe ka bërë që unë mos të heq dorën nga asnjëra nga këto. Se realisht 2 vitet e para nuk kam fjalë të përshkruaj vështirësinë që kam kaluar. Mbasi shumë veta e kam parë podcastin tek Algeta, që është transmetuar edhe në YouTube, edhe në Instagram, TikTok, dhe mbasi një pjesë e kam marrë vesh historinë time. Dhe realiteti është që ka qenë dhe më vështirë se aq sa e kam treguar, por duke qenë se mbas 4-5 vite që unë ka qelluar të tregoj,
është diçka tjetër, dhe pse unë sa herë kujtoj vështirësitë, më mbushën syt me lot se i kam përjetuar deri në palës dhe nuk kanë qenë fort të lehta, se mbas asaj kanë ardhur thjesht goditje pas goditje nga çdo gjë e jashtme, se normalisht të bësh biznes në Shqipëri nuk është e thjeshtë. Nëse dikush e ka thënë që është e thjeshtë, e ka padur gabim. Do të jesh shumë i fortë dhe do të kesh shumë durim dhe shumë, nuk di, që ti t'ja dalësh. Dhe ja dola, nuk kam më kështu energji o si qysh tek. Kam premtuar që intervista me Alketën do jetë e fundit, pavarësisht se intervista ishte thjesht për dhënë një mesazh shumë të mirë për gjithë njerëzit që mos e dorëzohen, që nuk jeni veta, që ka histori akoma më të vështira e kështu me radhë, por kam premtuar vetes time nuk dua t'i jap mendjesi që më mërzisin, në këtë rast ato gjërat e vështira që unë vërtet kam kaluar, nuk dua t'i sjell më në vëmendje, as t'i kujtoj, as t'i mendoj fare. Jam rritur mjaftueshëm, kam kuptuar mjaftueshëm çdo gjë dhe mendoj se mbyllet aty ai lloj kapitulli dhe nisim kapitull totalisht shumë pozitiv, energjia, gjithçka. Dhe madje, të jem e sinqert, kam bërë kthes dhe këtu në YouTube. Më përpara, nuk e di nëse e mbajnë mend, vajza që më ndjekin nga fillimi, unë 1-2 thoja, se ka qenë kjo periudha, prandaj unë e thoja këto, ka qenë kjo periudha më e vështirë e jetës time dhe unë qytetërisht kam qenë shumë aktive atëherë në Instagram dhe TikTok, në YouTube do e thoja. Edhe sa hapja kamerën, thoja, jam shumë e lodhur, nuk po bëj dot video, ose e lodhur ndihem. Edhe vetëm një koment kam marrë, nuk kam marrë komentet e tjera, por vetëm një koment kam marrë, kam thënë që Alda, pse bë video nëse ti je lodhur, se e transmetonte ne këtë lodhje. Edhe kam thënë, unë të ankohem më, nuk bëhet fjalë. Jo se nuk është realiteti, por njerëzit që më shikojnë mua ose shikojnë këtë videon, duan diçka tjetër, duan një energji tjetër, duan gjëra të bukura, sepse të gjithë lodhemi, pra. Edhe ata persona që më shikojnë videot mua janë në punë, ndërkohë që mua më shikojnë në telefon ose ku diun diku tjetër dhe gjaj janë lodhur nga puna vet dhe mendoj që duhet ja kurseja të thoj edhe unë, jam lodhur, më ndodhi kjo, më ndodhi ajo, dhe kam thënë unë nuk do ankohem më që jam lodhur, të paktën këtu në video ja. Kështu që normalisht disa gjëra kur fillon të shikosh me një sy tjetër, unë jam një nga ata persona që i jap vetes hapësirë që edhe të mësoj shumë, edhe të shikoj me syrin kritik gjithkohës të gjitha gjërat që unë bëj, që vetëm të jem në përmirësim dhe jo të them që unë jam më e mira, unë çdo gjë e bëj mirë, por që edhe kritika që mund të më vinë, patjetër, ato që janë me sens pozitiv dhe kritika, jo mlef pastaj kritik, normalisht, se mlefi me kritikën është diçka tjetër, dhe unë normalisht mlefin larg dhe patjetër kam mësuar të bëj dhe blog, më përpara thoja, jo, po i lija në fakt, por jo, nuk dua më energji negative fare nga asnjë person, duhet të ma kursejnë këtë gjë. Realisht, kam vendosur që çdo njeri që më sjell energji negative, blok në rrjetet sociale dhe blok një mur të madh në jetën e përditshme. Hello. Hello. Kemi dalë? Qiro. Më duhet një gjel stilues. Tak put mami? Zemë.
çfarë morëm tek Rosmani. Marrë biskota për beki, kryesisht për beki. Të gjitha gjërat janë për beki. Morëm këto i beki me jogurt. Kemi marrë me lule shtrydhe, moll, cute, banane dark, banane çokoladë. Në Durrës nuk i gjetëm këto, kështu që i morëm këtu, ananas, moll. Edhe një të fundit? Jo, edhe 2. Ose marrë këto. Për një javë. Moll, ananas, sërisht, banane. Kemi marrë punja fije për dhëmbët. Mbajmë 2 brandet të ndryshme. Se jemi në duan. Mora dhe një për biberoni, se na kishte mbaruar dhe do harroj. Kam marrë një dry shampoo. Shampoo të thatë për volum. Unë s'kam nevojë për volum, por për shikoj që bie volum. Kapse për bekin. Sa të bukur ishin këto. Me yje, i mbani mend këto kapse? Këtë marrë një gel për flokët, për të bërë slickën. Edhe këto punja për rogerti e marrë ato. Marrë një lak, në rast që udhtojmë. Kemi dhe këto me fruta që vinë 3 copë brenda. Nga hipi kemi marrë, edhe fundit fare kemi marrë sfungjer për veshët, kunja. Sfungjer, po kunja sfungjer, si që do rogerti. Kur të udhtojmë. Një fusim në qanë, këto ishin gjërat që morëm shpejt e shpejt, qana duarshin. Bëm një gjyre deri aty. S'morëm gjë tjetër. Morëm dhe ujë, kafe mirë. Të gjërat. Ajde të tërgojmë tortën. Yay! Torta që kemi marrë për sot. Jeni gati? 1, 2, 3. Ta-da! So cute! Tani do ju tregojmë porosin që kemi bërë për të ngrënë për drekë. Sot po bëjmë unboxing çdo gjë të mundshme. I kemi marrë tek Frutza. Këto janë lëngje si detox. Kanë ginger, nuk janë kështu hëndën fruta që mund t'i pini me të parë. T'jek fyti pak. Edhe sandwich. Të gjitha janë healthy. Ua, do të thënë këto janë sandwiche më të çuditshëm që mund të keni parë, sepse edhe për mua janë. Këtë paska jetë mirë. Nuk e di se për kërë kam marrë, thjesht kush të pëlqej më shumë të marrë vetë. Kjo është e Nidës. Si e kishte Nida? Si mbaj mend, po i gjeni të Wavy, të Wolfi. Tjetëri është ky. Është me panxar. Tani aty do thoj, ua, e kretë fjallë, po do hajë dikush tjetër. Do hajë gjitha hajë. Unë do i hajë gjitha. Edhe kjo. Sërish. Ua, sa të përma. Se cilën nuk të një ishte dy. Po, këtë dhe ishte në ishte. Nuk që që kanë dalë sa. Me përrima brënda. Po kesh me Shumë zezë më kemë. Sa shumë pas në marrë. Kam marrë dhe kokën në për dalë dhe për dalë. Kemi hongër shumë. Nuk kemë bëjtë në veshë. Po kemi qashtë. Nësë shumë? Nisa, aroma duke fantastike. Dhe një vajt e këtitu. Këto ishin në gjitha që me Po jo pëse parë dhe që s'ka më shumë habri këto gjyre ndara. Shumë e lezetshme kjo sallata.
ka vezë dhe përgatis. Kaq, kjo ishte dreka jonë. Tani ta mbyllim që ha, më kupton? Se s'po durojmë dot më. Na thoi na sill bacon. Say hello. Hi. Bye bye. We're matching. We're. Hajde më afër. Match sot me Freja. Bravo Goca, bravo. Goca të mira. Jemi një kështu. Afro! E ke prasysh të duke bërë Si? Si Elisa? Sa e mirë, Ha Elisa. Merë. Bëjnë me një step dance. E hangli Beki. Kape grupin këte. Lova. Hello. Krasime nga dje sot. Po afti që më kryen humbet. Kam një super alergji, po nuk e di nga se si ja kam ide fare. Që të dilja edhe kështu një YouTube. Mund të kem të shtit 10 herë pa ndalim, pa ndërprej. Me vje dhe tani. Okej, ikëm. Faqim. Ti qa? Për të regon pak nga zyra Altës, mi që Altë nuk e kemi sot. Tani të ikim të qëmë Altës. Drekën dhe darkën. Hello. Yes. Nuk e di dhe se më gjithë dhe hasot. Pak të nga të rego që kemi. Që kemi për drekën. Dje kishim pushim edhe qës kemi ngrënë andi nga Tirana. Dhe është efekti i Tiranës, në kemi të dhe. Oh my god. Njëra që me shumë madhe dhe është e drekës. Salat. Kjo salat është e mirë. Kemi dhe peshk sot, fix në gjenjen time që pure me peshk. Se dine se da. Sa mirë, kemi një mbëlsirë, jej. Normalisht, po, diçka e tillë, normalisht që të jetë është healthy. Është dhe një panina, por që unë të hati nga. Se prandaj i marrë për dietë, mundon të eliminoj sa më shumë. Si shumë patërësi që isha sot, o zot, jo shumë po, nuk e di se si e kam marrë veten. Vazhdojnë akoma me djegin hundët dhe nuk kurse jam akoma shumë mirë, por që jam më mirë se që isha në mëngjes. Por gjithsesi kjo nuk thot që unë mos të shkoj tek trajtimi. Kam lënë takim në orën 4, ora 4, 3 minuta.
Unë jam këtu, afër pallatit, ku ndodhet klinika, por ka pak trafik dhe mezigje edhe parking. E kështu, kjo dita ime sot thava dhe flokët, tani nuk e di nëse duhet t'i drejtoj apo jo, sepse duken mirë, po kam përshtypje pak fare se më rrin të gufuar, apo thuaj më mirë me volum. Kisha ca kohë që isha vetëm me onde dhe tharë sot do t'i bëj të drejta. Dhe kështu i thava, e lava shtëpi, se zakonisht ondet i bëjnë në parukëri. I like it. Dhe kisha një periudhë shumë të gjatë që unë i mbaja vetëm onda, se ndjem më rahat, më rrin shumë mirë dhe nuk kam nevojë që unë të shqetësohem se si mund të dukem pas një dite, se vetëm vetëm vinë e bëhen më të bukura ondet. Okej. Jej, janë rritur goxha. Ta mendoni që unë i kam prerë në nëntor, po, shtator, tetor, se mbaj mend fiks. Edhe ja ku janë. Nëse mos e kisha prerë, do i kisha këtu. Por nuk do i presë më, deri nga shtator, tetori. Dua t'i mbaj të gjata. Edhe me shkallëzim. Nuk dua t'i mbaj të drejta, sepse kur i bëj me onde ose butterfly duken shumë më bukur. Gjithsesi s'po i bëj fare me pjastër se kot, edhe pse pjesën e kam të mirë, po kot sa i dëmtoj. Pra puna. Në një video tjetër do ju tregoj produktet që kam marrë për skincare sërisht. Por në një video tjetër, se tani jam vonë, thjesht në qenë se kisha kartonin këtu sipër, thashtë ja tregoj. U bëra gati. Edhe kjo është outfiti im për sot, luku. Jemi bërë pak rëmuj, a i lajti aty po ma prish estetikën. Por që po dalim tani se ka shkuar vonë. Tani do ju tregoj një pako që sa po me erdhi. Është kamera ime më e re. Ka 3 javë që e kam porositur dhe më erdhi në Durrës ka disa ditë, më thënë drejtën, por sot u bëm mbar, sot e morëm. Është kjo kamera këtu, besoj e keni parë kudo nëpër TikTok. Kisha disa kohë që shikoja review dhe çdo review ishte super mirë dhe thuaj se të gjitha vlogeret që unë i shoh, youtuberet në YouTube, kishin marrë këtë kamerën. Është ajo Tamara, më duket ajo ka marrë ndër të parat këtë kamerën, se unë ato e shikoj shumë në ndjet në çdo postim. Përqen shumë video që bën. Edhe ka një vit gati që ajo e ka marrë. Më thuhet ta marrë sot, ta marrë nesër, por nuk e dija se ka ardhur këtu në Shqipëri. Madje porosita te një faqe dhe unë kur e mora vesh që ishte në Shqipëri thash, nëse ti do ma vënosh, më duhet më shpejt, se dua të krijoj content edhe për Instagramin, TikTokun me këtë video. Është kjo këto. Tan tarara. Unë kam mikrofonin, se pas kam këtu dhe kemë andi nga zyra gocave, te si e ka ky? DG, nëse s'pathem fare. Edhe ka mikrofonin që e kam marrë, ka disa kohë që e kam marrë. Edhe thoja, do marrë dhe
aparatin. Tarararam. Atëherë, aparati vjen me këtë qesën. Do zhbiri Lorin dhe shikojmë derisa t'ja marrim pak dorën. Kam 3 kamera deri tani dhe prap filmoj me telefon se kam më mbar dhe më kollaj. Kam Canonin që bëj foto dhe në fakt me ato s'kam provu fare të bëj video. Sonin që bëj ato videot më përpara është super mirë. Thjesht duke qenë se bateria nuk mban shumë edhe kjo pjesa që ti du të heqësh kartën, të heqësh baterinë, e kështu me radhë, më duket pak sikur më merr kohë dhe them ndonjëherë Varja. Derisa thash pse jo, të filmoj me telefon se kam më shpejt pas kam bërë pak pista. Tani, kjo është kamera, se vogël. Është kaq e vogël edhe je kështu. Pas ka bateri, pas ka shumë rrokulla këtu. Vika dhe kemi dhe mikrofonin. Këtë mikrofonin kam unë, kështu do jemi 2 vetë me 2 mikrofona, mund të flasim kështu. Lirisht nga larg edhe dëgjohemi kollaj. Super fare. Super. Nuk e di në fakt që vinte dhe mikrofoni me këtë. Duke qenë se unë e kisha bler, po ta dija s'do e blija. Por hajde më. S'na bën keq edhe 2 t'i kemi. Ky është tripodi, sa i vogël. Jam mësuar me ato tripoda tjerë. Shikojnë se voçkët. Sikur po e blej bekit. Rojit. Aq të vogla duken. Fisha. Tani këtu qa ka. Edhe kjo do jetë tripoda, qa do jetë. Sot sa vapësh tani se ka rënë ky dielli. Këtu në katin e dytë. Mos është mbajtësja. Nise të shikoj këtë manualin ku e kishte. Mos prishim gjë. Dolem në përgjirën e darkës. Pas ditës, por na zuri darka me sa shoh. Kemi dalë për perëndimin edhe ja çfarë perëndimi. Është fare më thjesht të bësh gati me 2 fëmijë për dalë gjëra. Mundohem që mos të harroj asgjë të bekit, gjithashtu asgjë të Rojit, derisa bëhemi gati, derisa bishën të 4, derisa fusim biçikletën në karroca në makinë, edhe e merr një moment vetë. Sa bukur duket Durrësi dhe natën. Shumë bukur. Sa bukur mami, të pëlqen? Me kë do bëhem gati unë sot? Me kë? Me kë? Me këtë bukurojsjen këtu? Me këtë dashurin time? Beki ka qenë shumë smur mbrëm, sot është e diel. Dhe ka vjell gjithë natën, mbi 3 herë, por shumë fare. Nuk e keni idenë se të mëshme ishte. O zot, nuk di t'ja u shpjegoj. Ishte hera e parë, me Roj nuk na kishte ndodhur kurrë. Fiks një javë para dhe Roj, volli, po jo kështu si Beki. Do të thënë ta mendosh që mos mami të goja. Më e vogël edhe shumë rënd. Sot u zgjua më herët, fjeti një 2 orë të mira, se ishte këputur fare. Se natën e ka bërë gjumin copa. Edhe tani është zgjuar. Hangër mëngjesi. Mami. Se pas kemi heq për parësën. Dhe jemi gati për të bërë. Gati make-upin, do ikim në Tiranë te nana. Nuk e keni ide se më ka mërzitur ndonjë. S'm kishte ndodhur asnjëherë, u mërzitëm gjithë, vetëm vjet, dhe ishte një gjumë dhe një moment u frika shumë fare se realisht ishte kështu ngeli, nuk merrte dot as frym, as nuk e nxirrte, normalisht në gjumë. Në gjumë nuk më ka ndodhur kurrë në jetën time që unë të vjell dhe nuk ja kam idenë se si është kjo ndjesia. Imagjinoj kur është e keq e zgjuar, imagjino në gjumë.
Nuk e di. Tani, mendoj që është ndonjë viroz, por... Po, mendoj se mund t'jetë ndonjë viroz, se ushqim ka ngrënë njësoj si çdo ditë tjetër, nuk është se ishte diçka ekstra ose diçka ndryshe. O drit. Dhe me qenë se nuk rrin tani, se është pak si sensitive e këputur, e mora këtu. Nuk rrin as te karroca. Në asnjë vend nuk rri pa asnjë person. Edhe di që kur jam duke bërë make-upin, ka shumë qef që të vi këtu me mua. Mama! Qa bën mama? Qa bën? Qa bën goca? Qa bën mami? Bën mami make-upin? Kështu dë lyet edhe beki kur tritet? Mama? Normalisht sot s'kam kapur fare video. Jemi qenë shumë të këputur, të lodhur. Jemi zgjuar. Do më thëmë pak fjalë, natën e kemi bërë ditë sonte. Edhe mendoj se nuk jemi të lodhur aq sa mendoja ta mendoni. Okej, ishte shumë e thellë kjo. Sepse mbase nga Meraku, nuk e kemi ngjerë lodhjen, po kemi qenë kështu si fokusuar. Se është shumë e vogël ta shikosh në gjendje. O zemër. I do të gjitha më mama? Të jepish mamit këtë? Mirë këtë. Te Dora. Mirë dhe këtë tjetrën. Mirë, bravo. E kishëm me dyshe të shkonim apo jo në Tiranë prej Bekit. Por mendoj se është më mirë televizim se sa të rrim në shtëpi. Se këtu në Durrës nuk dilet se ka shumë trafik, më thënë drejtën dhe kemi shumë me përtesë, të rrim 2 orë në trafik, goca nuk rrin shumë gjatë. Kështu që do ja mbatim për Tiranë. Beki! Qa po bën goca? Qa po bën goca? Po ndihmon mamin për make-upin? Të bëj goca make-up? Se bukur! Bodera prej erës, se kam hapur dritaret, se sistemuam dhe pastruam, ndërkohë që Beki flinte, I hym me themel, edhe pse besoj nga njëra nga këto 2-3 javë do të marrim edhe pastrimin. Që t'i hym kështu me themel, të lajm dyshekët, divanët. Qa kemi mam? Krevatin, kokën krevat, duke qenë se është cope. Dhe kur I hym me themel, me agjenci pastrimi, duket sikur ndrysho shtëpia, se normalisht agjencia arrin të bëj disa punë me disa mami. Disa gjëra që ne ndoshta s'arrim t'i bëjmë të gjitha bashkë brenda një dite. Edhe mendoj se na duhet. E marr zakonisht 2 herë në vit, një herë para pranverës, siç është tani, pranverë, dhe një herë tjetër para festave, pranga vjetore. O zemër, qa po bën mami? Lërë tani, lërë. Tap. Ky baby Bjorni që kam vendosur unë Beki është shumë i rehatshëm dhe shumë praktik. Po kur mami, kur ishte Beki bebe, nuk qëndronte. Kurse kur filloi të marre mend edhe të kuptoja, mami, qa po bën mami?
I pëlqen. Ja, sikur po bën tani. Çfarë ndodhi mami që unë nuk e kapa? Çfarë ndodhi mami që unë lëmdërove? Piki? Qa po bën? Ta marrim mama? Opa! E mora. Si duket u lëmtëruar që mori këtë tjetrën. Drit, o jet, o dashuri, o jeta ime, e bukra botës. Da. U më gjitë të shi, ja dhe pak mami mbaruam. Sa të mbarë mami make-upin, do bëjmë gati të dyja. Vllai po bëhet gati me babi. Kemi ndarë polisit. Roj vishet me Rogertin ose vetë, kryesisht vishet vetë, sepse është në këtë fazën që do të vesh ato gjëra që ai do. Dhe pak bekin e vesh shumë, pastaj dhe kjo do filloj vishet vetë. Se me faza është kjo punë. Ja me Tikil. Me siguri diku këtu do e mbyllim vlogun, sepse do ikim nga mami, do më ndohem trim gjithë mbas ditën me ta dhe ndark do kthehemi në shtëpi. Do të bëhemi gati për të nisur javën, kështu që nuk mendoj se do bëj ndonjë video tjetër. Thjesht të mbyllim këtu, uroj që ju ka pëlqyer vlogu, gjithsesi na thoni në koment. Po ta kuptoni, po mbaj premtimin që kam dhënë. Po mundohem vërtet të filmoj sa më shumë nga dita ime dhe nga java ime. Edhe të postoj çdo të martë nga një video. Kështu që mos harroni të bëni subscribe, të bëni like, comment, që edhe unë të vi e të jem akoma më motivuar për të bërë video të bukura. Apo jo, Beki? Apo jo, Beki? Beki. Beki dhe 1 muaj e gjysmë ka ditëlindjen, bën 1 vjeç e gjysmë. 1 muaj e gjysmë ka ditëlindjen, bën 1 vjeç. 1 vjeç. Qa po thua me mame? 1 vjeç. Jej! Do shkojmë në plazh për herë të parë. Bye! Me vllajin. Këtë vit Roj do kesh shoqërues në pishinë. O me zite tani? Do bëjmë pacim? Bëjmë pacim! Ha! Bëjmë pacim! Bye! Pacim! Jemi bërë gati, por tash t'i tregoj pak këtë kostumin sportiv nga koleksioni i ri, ngjyra. Se si duket veshur. Më shkon shumë basa nga që jam bjonde, rrin shumë bukur. Vesha me këto pupa talaja, që të kombinonte me këto zezën, sa atletet nuk po i duroj dot. Shumë mirë thasht me këto. Senza una biglietto così, di salire con qualcosa sa. Mi sembra che se avesse fatto